بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين. فلندريمت إتاكوين الله سبحانه وتعالى أتا فلندرويم ريتي فالي ذي زجدو كركوين أجروس إداشر نكت موي تبكور نكت موي me plot begati dhe dhunti nga Allahu subhanahu wa ta'ala, duhet të kemi kujdes që ditët që po na ecin këtë muaj, të jemi të kujdesshëm dhe të shfrytëzojmë që të mbushim bonusin ton, të mbushim thesarin ton me ata punë të pakta dhe me shpërblimet të shumëta. Këtë ditë dhe këtë rast, po e hapim me një hadith të pejgamberit alayhis salam, që këtë hadith e sjell e transmeton një shoku i tij Ebu Hurajra radiallahu anhu, ku thot se ka thënë pejgamberi alayhis salam: rubba as-sa'imu laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba al-qa'imu laysa lahu min qiyamihi illa al-sahr. Që do të thot, ka nga agjeruesit të cilët nuk përfitojnë nga agjerimi i tyre vetëm se urinë, dhe ka nga agjeruesit që nuk përfitojnë nga zjarësia e tyre në natën e agjerimit vetëm se pagjumësia dhe lodhja. Këtë hadith e transmeton Ibn Majah, ndërsa muhadithi i njohur Sheikh Albani e ban hadithin të vërtet. Kështu që agjerues i dashur dhe ti motër e nderuar, të kemi kujdes gjithë këtyre ditëve që të shfrytëzohen në maksimum. Prandaj hadithi që e sjell me domethënie pejgamberi alayhis salam, se veprat të cilat të anashkalojnë nga shpërblimi e agjerimit janë ata të cilat nuk do të mund të përfitosh aq sa ke mundësi. Kështu që agjerimi don përkujdesje. Allahu Azza wa Jall na ka mundësuar që këto ditë të shfrytëzojmë në mënyrën më të mirë, duke punuar pak nga ana jonë, ndërsa shpërblimet e Allahut janë të shumta, janë të bollshme, të begatshme, dhe se në këtë muaj Allahu Azza wa Jall na e bëri të mundur që ne të dalim të falur, që ne të dalim të rëndësishëm tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj vëlla i dashur dhe ti motër e nderuar, të jemi të kujdesshëm gjatë këtyre ditëve që Allahu Azza wa Jall e dha agjerimin për ne dhe e bëri obligim për besimtarët, ku thot në surën Bekare: ja ejuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Që do të thot, o ju që besuat, u obligova agjerimin juve sikur se i obligova ata para jush që të bëheni më të devotshëm. Devotshmëria është gjëja më e rëndësishme për besimtarin, për agjëruesin, nga se pa devotshmëri nuk arrihet asgjë. Prandaj në librat e Islamit thuhet se te Allahu Azza wa Jall për të pranuar vepra e mirë duhet plotësuar dy kushte kryesore. E para është sinqeriteti, që veprat të bëhen për Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe e dyta të bëhet sipas sunetit të pejgamberit alayhis salam, nga se Allahu Azza wa Jall pejgamberin a.s. e soli yrnek, e soli shëmbëltyr për ne, që ne të adhorojmë Allahun Azza wa Jall në mënyrën që ai e do, e jo në mënyrën të cilën neve na e merr mendja se është më e mirë. Prandaj vëlla i dashur agjërues dhe ti motër e nderuar, kujdes nga veprat e mëditjes, kujdes nga punët të cilat të vjedhin agjërimin, të vjedhin të mirën tënde gjatë këtij muaji të ndershëm, gjatë këtij muaji të begatshëm.
dha i dashur agjerues, të uroj të jesh mirë këtë muaj dhe të kesh mundësi të shfrytëzosh në vepra të mira. Prandaj, mos e neglizho adhurimin ndaj Allahut Azza wa Jall, mos e harro dhikrin për Allahun Subhanehu ve Teala, nga se Allahu Azza wa Jall nuk e bëri agjerimin primar të jesh vetëm se i uritur apo i etshëm, por e bëri që të dalësh nga ki muaj i falur, të dalësh nga ki muaj i shpërblyer nga Allahu Subhanehu ve Teala, dhe ti që e kalon natën në dëfrime, që e kalon natën në lojra, dhe nuk përfiton gjatë natës vetëm se lodhje dhe pagjumësi, kujdes vëlla i dashur agjërues. Prandaj, lutime të Allahu Subhanehu ve Teala, lutime që këtë muaj të jemi të shpërblyer, të jemi fitimtar, të jemi nga ata të cilat përfitojnë sa më shumë nga veprat, nga punat që Allahu Azza wa Jall na e dha si mundësi, na e dha si rast të jemi të falur dhe të shpërblyer. Ky muaj sjell shumë të mira. Ky muaj sjell begati të shumta. Ndërta është edhe nata e Kadrit, është nata të cilën Allahu Azza wa Jall e vlerësoi shumë dhe tha ajo është më me vlerë se një mi muaj. Prandaj vëlla i dashur, nëse e kap këtë ditë, nëse e kap këtë natë, atëherë dije se je një fitimtar shumë i madh. Prandaj e lutim Allahu Azza wa Jall nga ki muaj të dalim të falur e të shpërblyer, të dalim nga ata që e mbushin thesarin e tyre me vepra të mira. Nga se Allahu Azza wa Jall tha për agjëruesin, ai i cili del i falur në këtë muaj, ai do të hyjë nga një derë e cila është derë e veçantë për agjëruesin, e që emroi Allahu Azza wa Jall me emrin Rayyan. Kështu që ditët që po na kalojnë, të kemi të kujdesshëm dhe mos të humbim nga ajo e cila iku. Kështu që Allahu Subhanahu wa Taala na e bëft të hajrit çdo punë të mirë tonën, na e shpërbleft për çdo vepër të mirë dhe gjithë juve ju uroj një agjërim të lehtë dhe me punë të mira. Është përblime të mëdha, walhamdulillahi, rabbil alamin.